E tani do ndalemi në bisedën tjetër me Rall, fellowshipi i Teach for Kosova është një program dyvjeçar i mësimdhënies, i cili zhvillon liderë të shquar. Ky program u ndihmon mësimdhënësve ta mbërrijnë potencialin profesional dhe udhëheqës gjatë kohës që janë të përkushtuar në punë. Për të mësuar më shumë, ne kemi të ftuar Egzon Gashin nga fellowshipi i Teach for Kosova, kështu që ta mirëpresim. Mirë se vjen. Zonë, mirë se erdhe, knaci. Mirë se gjeta. Pësaj që ke fillu ditën barë. Mirë, falinderit. Që kime ngjeset e zakonshme. Mirë. Ju si jeni? Mirë dhe mirë, falinderit. Besoj me energjit mirë, apo jo tashmë po përgatiteni për këtë fellowship, apo jo? Pa tjetër. Prego pak detaje në lidhje me këtë gjë. Pa tjetër. Është hera 4 që pëhapim aplikimin për fellowship. Për sri të gjithë vit hapja. Nëntor dhe tore hapim aplikimin. Zgjat dikun një muaj procesi aplikimit, ku aplikojnë dikun 200-250 të ri. Edhe synimi është 15 deri në 20 mi pranu në fellowship, pra është kogjo vështirë mu pranu, ma pak se 10% aplikantëve pranohen, dhe bën pjesë e fellowshipit, bën mësimdhënës, edhe qëllimi është mi zhvillu edhe si mësimdhënës edhe si lider. Pra janë për mësimdhënësit e ri të dedikuar kryesisht, apo jo për moshat e reja, që janë nuk, në fillim? Nuk rekrutojmë mësimdhënës, rekrutojmë të rinë që na i aftësojmë edhe i bëjmë mësimdhënës për mes organizatës. Po. Si aftësohen? Nëse nuk janë në studime, apo nuk i kanë të përfunduar, apo si janë ende pikërisht me titullin mësimdhënës, çka ndodh gjatë këtij trajnimi? E kemi vetëm një kriter për me aplikuar në program, dosh me pas bachelor të përfunduar para se të fillon viti i ardhshëm i shkollës. Dhe me thonë, për këtë vit, do të me pas aplikant bachelor deri me 1 shtator 2023. Tash për mi përgatit në ata për mësimdhënës, se na rekrutojmë për të gjitha fushave, jo vetëm për edukimit, e kemi një institut pasjavor që është para përgatitja për punën e mësimdhënies. Instituti përfshin shumë temat e ndryshme, është 200 orë trajnimi akreditum për Ministrisë Arsimit, po përfshin para përgatitje për mësimdhënje, po edhe i tregojmë mësimdhënësve tonë, apo fellows tonë, cilat janë problemet kyçe ose sistemike në sistemin e arsimit në Kosovë, për mi afsu afatgjatë mi ndryshu qasjen që e kanë edhe mësimdhënës, po edhe ministria edhe DKA-ja, qëllimi është në të gjitha nivellet e arsimit, mi pas alumni apo fellows Teach for Kosova që e kalojnë në program, edhe me sjellë ndryshime afatgjatë, si një forcë kolektiv të liderëve në arsim. Patjetër, the që janë në fusha të ndryshme, jo vetëm në edukim, apo jo, cili kryeson më tepër? Pyetja e mirë, më shumë nga shkenca apo aplikojnë, domethënë fizika, matematika, biologjia, dhe në fakt kjo është shumë pozitive, se dhe shkollat në Kosovë kanë nevojë për drejtime të tilla. Sot në Kosovë nuk mundesh më bëj mësimdhënës pa fakultetin e edukimit. Dhe neve kemi marrë dikun 4 vjet derisa kemi bindë Ministrinë e Arsimit për me pas partner Teach for Kosova. Në 8 orë 2022 para një muaj e gjysë kemi nënshkru marrëveshjen, edhe kryesisht i vendosim fellows në lanë zgjedhore. Pra lanët zgjedhore që i zhvillojmë na lidhen me drejtimin që e ka kryer një fellow. Për shembull, nëse kemi një fellow gjeografisë, gjasat janë që i jap lanën e gjeografisë në lanë zgjedhore në komunën dhe bëjmë partnershipin me ta. E kuptem. The që numri është shumë i madh i aplikimeve, por numri i pranimit është më i vogël, le themi. Çfarë duhet kënë diçka më te për këto që pranohen, për të shumë fillimisht? Po, dhe thash, kriteri është shumë i thjesht, vetëm me pas bachelor deri në 7 orë 2023, për në fakt, kriteri kryesor që nuk shkruhet në letër, është dëshira për me bëjë ndryshime afatgjatë në sistemin arsimor të Kosovës. Ato e kërkaj unë e kërë i lizaj aplikimet. Aplikimi është zgjatë dikon 2-3 orë për me mush, nuk është i thjesht. I ka 4 pytje që e në essay për 4 temat e ndryshme që e prekin arsimin në Kosovë. Dhe në bazë të pytjeve e bëjmë vlerësimin e aty në 200-250 aplikantëve. E dikon 25% ftohen në një qendër vlerësimit, ku e bëjmë një vlerësim tërditor të kandidatëve. Dhe si kanë qenë vlerësimet tuaja deri më tash nga ato që keni lexuar dhe po ashtu nga programet e kaluara, sepse kur jemi tek arsimi në Kosovë, vazhdimisht dalin hallka që nuk po funksionojnë edhe po prishet në një farë forme gjithë rregulli i arsimit në Kosovë. Po, deri tash që dy ditë kemi hap konkursin, domethënë vetëm 3-4 aplikime kanë ardhur deri tash, ende si kum lexuar me të thënë drejtë. Për vitet e kaluam, tash 3 vitet e fundit, dikon 760 aplikime total në 3 vite e kemi apliku. Kemi pranu, më falë, qka kërkojmë na ma shumë të është, që është ashtë maherë, dëshira për me kontribu në arsim, po dhe përvojat para prake që të regojnë që personi është i përkushtum ndaj punëve të ti ose të saj, edhe është i përkushtum ndaj arsimit në përgjësi. Kër flasim për rekrutim në Kosovë të arsimtarve,
shpeshherë flitet për nepotizëm, për politizim të arsimit, sigurisht na si OJC nuk e kemi ato pengesa, ato probleme, por kur vjen te pjesa e fellows tan me apliku në shkolla në për Kosovë, sigurisht përballen me ato sfida. Na mendojmë prej anës organizatës sa më shumë i mbështet, po apet na përballen me realitetin që është. Po demotivon kjo të rinjt në këtë rast edhe ata që kanë qenë pjesë e programeve tuaja? Nëse më i më shpreh, sinqerisht po. Është demotivuese kur aplikon një punë që beson që e meriton, ashtu edhe meriton, po nuk pranohesh. Në anën tjetër, të kesh funksionu sistemi perfekt, nuk kesh ekzistu tiç për Kosova. Pra qëllimi jonë është me ndryshu sistemin, e pa u përball me sfidat që përballen edhe tjerët, nuk mujna as na me mësu si organizat qysh me ndryshu qasjen dhe qysh me ndryshu sistemin e përgjësi. Pra, demotivohen, për në anën tjetër mundohen a unë personalisht ose mbështetja organizatës mi thonë që edhe nëse nuk funksionojnë aplikimi parë, ka i dyti, i treti, i katërti, ka mundësi të ndryshme për mbu kyç në arsim, edhe nuk duhet më demotivu nëse diçka nuk shkon mirë. Atje dhe cilat janë ato sfidat e cilat ju i keni identifikuar që paraqesin problem dhe më pas u a shpjegoni gjithë atyre që janë pjesëmarrës në këto program? Unë e kisha thonë pyetja, probleme kryesore në arsimin në Kosovë është fakti që mësimdhënës nuk vlerësohen në aspektin e vlerësimit të performancës vazhdimisht. Vlerësimi performancës është një temë kogjë ndishme në Kosovë për shumë arsye, po unë e shoh vlerësimin e performancës si mbështetje për me zhvillu profesionalisht mësimdhënësit. Nëse ne shohim prej asaj kohje, është diçka pak më pozitive, edhe nanë si Kosovë nuk po dim çka po ndodh mbrana klasave të Kosovës, nuk e kemi vlerësimin ose vëzhgimin të vazhdueshëm të mësimdhënësve. E kur nuk e din çka po ndodh në mbrana në klasë, është shumë vështirë me kriju politika që ndryshojnë qasjen e mësimdhënësve ose që ndryshojnë gjendjen në shkollë. Pra kjo besoj që është e para. E dyta është rekrutimi që e përmenda më herët, rekrutimi që bëhet në bazë të politizimit ose nepotizmit. Aja do të më heq patjetër. Nëse rekrutojmë në ato baza, nuk kemi më pas mësimdhënës cilësor. Edhe nëse nuk kemi mësimdhënës cilësorës, rrjedhimisht fëmija kanë me hupë edhe krejt shteti hupë, kur arsimi është... Ati të një gjeneratë të tërë, një brez gjeneratë. Edhe kje përdojt vazhdimisht, fatkeqësisht, po ka shpresa, ka besoj ka njerës, ka komunat ndryshme, Ministria Arsimit për mundohen me bëndë politikat ndryshme për me përmërsu gjendjen, po edhe besoj që OJC-t e kemi një pjesë jetike të zhvillimit. Apo arrini atë impaktin me cilin ndoshta e keni fillu si mision, për shembull në këtë rast Teach for Kosova? Qëllimi jonë është çdo fëmijë në Kosovë me pas qasjen arsim cilësor. Sot nuk mund të them që është vërtet se cili fëmijë në Kosovë. Pra për me mri në qëllimin tonë, besoj që merë jo vite, për nashtë edhe dekade, edhe do të me pas një vizion të përbashkë krejt shteti, jo vetëm një organizatë ose një akter i veçantë. Kemi pas impact, besoj që fellows tanë kalojnë tepër mirë me nxënësit të rëndë, nxënësit shumë i vlerësojnë fellows, po qëllimin për memri, besoj që kam e marrë kogjo ma shumë kohë dhe kogjo ma shumë përkushtim. Është që projekt ma afagjat normalisht dhe ka atë efektin e vetë shumë më vonë, po sa bashkë punojnë, le themi, në universitet, këto institucionet arsimit në përgjisi, në lidhe me këta, janë bashkëpunuese, a keni një bashkëpunime të? Po, janë. I kemi dikon 15 marveshje mirëkuptimit me 15 komunat e ndryshme në Kosovë. Sigurisht ka marrë pak ko për me shti programin ton në komuna dhe në Ministri të Arsimit për shkak se, që që thashe dhe maherët, në rekrutojmë prej fushave të ndryshme, jo vetëm prej edukimit. Pra, kjo ndryshim ka qenë një shok për sistemin e Kosovës se nuk kemi pas në do një herë një mësimdhënës që nuk e ka studiu edukimin ose nuk lejohet në ligjet tona. Por masi e kemi tregu cilësi në fellows dhe cilësi në programet, është program botëror që implementohet në 62 shtete, jo vetëm në Kosovë. Pas ta e kemi pas pak ma letë me ba marveshje me komuna, e tash marveshje me Ministri të Arsimit që përmena ma herët. Na jep një bazë këgjot mirë për me vazhdu punën tonë. Aplikimi veca ka fillu, janë vetëm 2-3 ditë, por do zgjas një muaj, apo jo? Po, deri në fund vetore. Ku mund të kontaktojnë gjitha ta që janë të interesuar, gjitha da tri? Sigurisht në rjetët sociale, Teach for Kosova, në Instagram, LinkedIn, Facebook, në të gjitha rjetët, mund është me në gjithë. Po, e kemi edhe web faqen teachforkosova.org, ku mund është me lezu krejt për fellowshipin, siri edhe qëllimet e organizatës e të fellowshipit në përgjësi. Pra, vitin tjetër jeni gati për të nisë, pra për kur janë nisë? Po, në shtatë tash kjo është kohorta 4, grupa 4 të fellows, ata institutin para përgaditjen e kanë verës në korek 2023 edhe në shtatorë fillojnë punën në mësimdhënës. Dhe për te asaj, për herë të parë si vjetë, jemi të rekrutu edhe për diasporës të Kosovës, për më përfshi në fellowship. Ende nuk e kemi hap aplikimin për diasporën. Qëllimi është modest, 3-4 persona, por sigurisht më këthuj në Kosovë për një periud 2 vjeçar nuk është edhe kërkes e thjesht.
po po shpresojmë që me përfshi dhe diaspora. A ka arë si kërkesë tyre, më falë ardhje. Jo, e një kapitje. Unë vetë jam diaspora, me thonë, unë këm jetu në Amerikë 26 vjetë, e jam këthy për me themelu Teach for Kosova. Pra po mundona për mes shembullit tem, po edhe për mes bisedave me fellows tanë edhe me diasporën, me thonë që kjo është jo vetëm mundësi me kontribu në Kosovë, po mundësi edhe më zhvillu vetë. E nëse shohim në atë mënyrë, besoj që kena me pas ma shumë interesim, para dy javë kesh në Gjermani edhe në Vienë për me prezentu programin e Teach for Kosova, edhe fatë mirësisht të rritë kanë qenë këgjë të interesu me apliku, pa tash po presim kur të hapet konkursi. Nuk e bërë pishmada, me thënë që e këthyrë. Jo, për kundrazi. Për kundrazi. Faleminderit që e kthyer atëherë për të cilë gjërat mira edhe gjërat të cilat janë të vlefshme. Ne të falenderojmë shumë dhe uroj shumë që të ketë sukses edhe ky round, le të themi, për këtë vit. Shumë kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit shumë. Mirë, pas kësaj vizite në studio ne do bëjmë një shkëputje me një material.